Shkëndija përgatitet intensivisht për ndeshjen e të dielës me Vardarin në Tetov. Stafi teknik me futbollistët kanë analizuar paraqitjen e fundit dhe tashmë shikohet para drejt sfidave të ardhshme. Përballje e të dielës sheh skuadrën me dy elemente shtesë, pasi kthehen në kombinim futbollistë rëndësishëm të formacionit. Enur Totre dhe Bruno Dita kanë pastruar pezullimin dhe janë në kombinim për ndeshjen e të dielës. Kapiteni mungoi me Gostivarin shkaku i 5 kartonave të verdhë, kompletoi 5 kartona në Shkup ndaj Makedonia Gjorgje Petrov, ndërsa zëvendës kapiteni Dita të dielën do të ketë paraqitjen e parë zyrtare në vitin 2024. Pasi humbi dy ndeshjet e para shkaku i kartonit të kuq në sfidën me Sileksin në fund të vitit 2023. Kthimi i dy mesfushorëve vjen në moment të dur pasi të drejtë loje nuk ka Reshat Ramadani, i përjashtuar me të kuq të dielën e shkuar ndaj Gostivarit. Shkëndija Vardari luhet të dielën në Tetov me fillim në ora 14.